a do të thotë që edhe kur si jam i jetur me pi ujë? Pa dyshim, për shembull ishim duke bisedu për të më shumë, po lidhen prapë, sepse ata janë zakonisht, keni vrejt edhe në për lajme, kronika ndryshme, që zakonisht i nxehti ja takon ata. Të më shumë e kanë edhe sinjalin që janë etur, janë tetur, e kanë me vonezë, do me thonë, edhe nëse ata faktikisht nuk e ndin etjen, ata janë mund t'jen tetur. Kështu që edhe në rast që nuk kemi etje, po edhe të më shumë, po edhe ne, është mirë që të konsumojmë ujë për arsye se nevojitet hidratimi i vazhdueshëm i organizmit. A ka dëm prej ujit nëse pim 2 litra e gjysmë, me 3 litra? Ka në... jo, nga 2 litra e gjysmë nuk janë, nuk ka da, asni dëm, nuk ka në studim që është bo që me 2.5 litra ose 3 litra mund të ketë dëm. Mund të ketë dëm për disa kategoritë caktume mbi 4 litra nëse përdorëm, për arsye se janë disa smundit caktume të cilat nuk preferohen edhe atë shumë konsumim, por përgjithsi konsumimi ujit është shumë i preferushëm spaku deri në 2.5 litra. Kur themi ujë ose lëngje, a do të thotë edhe mënyra të tjera të lëngjeve, a vetëm ujë? Yeah. Ujë të thjesht, apo mund edhe supë, çajra? Unë e them si pikë e parë, minimumi 2 litra mund t'i përdojmë vetëm ujë, thotë ujë thjesht. Pastaj patjetër që ne duhet konsumojmë supa, duhet konsumojmë çajra të ndryshëm, duhet konsumojmë ushqime si perimet dhe pemë, si atë bazën e tyre e kanë ujore, janë edhe më të leta, por që unë si gastroenterolog preferoj që të lahen mirë ato para si të konsumohen perimet, ushqimet e ndryshme, dhe pastaj të konsumohen pasi që kanë bazë ujore. Në këtë rast, hidratimi është shumë i rëndësishëm për këtë aspekt, sepse në qoftë se ne i ekspozuemi shumë diellit, dhe dielli e bën të tijen duke larguar në djersë, siç thash më herët, dhe fillojmë të dehidrohemi, deri në një moment kur fitohet një farë hemokoncentrimi, një farë koncentrimi i qelizave, ndërsa plazma, uji i intracelizor fillon të zhduket, edhe atëherë mund të rrezikojmë edhe deri në pikën e nxehtit, si quhet.